Kosovo national champion, and IKF US national champion. His professional record, perfect. Sot është shtetas amerikan dhe një nga yjet e kompeticionit më të fort të kickboxit në botë glori. Por fillimet e karrierës së tij ishin sikur se të çdo të riu tjetër në vendin tonë. Fillimi jam ka fillu më pej me kickbox, pastaj me Federatë Kosovës, pashdu më New York, po menaj në Florida, në Orlando, në kampionat botror, edhe atje me ndosa mundalë se pashë që këtu s'ka mund tarë me Kosovë për kickbox, edhe karriera jam ja ka fillu prej Floridës, në Orlando, prej Orlandës, New York, edhe sot, Glory. Kam pritë atje me durë hapën e më marë menagjerat, me bo kontratë, ose që shumica menojmë këtu. Amerika shumë veni largë edhe duhet me punu shumë, por mi arritë qëllimit tonë, kështu që u duhet me punu, kom punu në restorane, në pizza, qa e ka ly puna, tri zollë, tri cement, gjithë qyrë. Kjo sakrifiz vazhdoj për 5 vite. Brenda kësaj kohe, Elvisi u bart në New York, ku përmes fitoreve e nokauteve në organizime të ndryshme, arriti të krijoj emër e të fitoj mundësinë e debutimit në kompeticionin elitar të kickboxit, Glory. Ku pas me bëtë debutimin si parameç, po ata që u konë meqi kryesor, njoni prej këndështarit lëndohet edhe ma ofrojnë meqin, këshyrin ma sporti me pruni këndështar ma të mirin që mja përshtat atina. Se kundështari ju lëndu javën e fundit. Edhe vendosin federata dhe njerës të thonë, e veç Elvisi mundët këtë mesh me marë dhe mendojmë që ka me fitue, dikur se ka besu heq, se Gjorgjan si jo e më një madhë, shumica sportista, kickboxera, që e njojnë sportin e njojnë shumirë ata. Ka pas shumë meqe, a Glory, si i ri. E kur të regun, a qyshe more? Thanë me Gjorgjan si jo, më të regu drejt, me nëzis prëqa se këm punu shumë për këtë punë, që thojnë, prej zvoglimit, këm gra sportit, që thojnë, që bëla. Edhe që shkoj qaj mesh? Qaj mesh shkoj shumë mirë, rëndë dyte këm përfundu që se ka prit kërkosh atë mesh, që e kry, ka me ndohë që aty ka me marë fund karriera jem, karriera jem veç filloj aty, dhe me thonë atë mesh, rëndë dyte këm nga kautu i vetë një jëmë shqiptar, ose sportist, kickboxer që Gjorgjan që ka mujtë me nalë, me nga kautë. Përveç karrierës si luftëtar, Gashi tashë 3 vite e ka edhe klubin e kickboxit, ku përvojën e ti në majat e sportit, e barë tek gjeneratat e reja. Të me thonë, jeta një sportistit, ose kur ju vla që shoheni në 8 më nxes, edhe den 4 ose në 5 mas dite, du të mja kushtu punës, na do të sportit. Të me thonë, mu qunë me bo vrapime më nxes, mi kryu shtrimet, mu këthy, me bëshu, me shku mas dite, prap, trening, nuk është e letë, dush mu kohën aktiv të në kohën, për ndryshe, këtë federatë kërë e në une, nuk ka hajtë që bësh trej një muje ose dy muje, po i pe bëj një meç, edhe pe kry, nuk ka ashtu kërkën, na po kuptan, për me arrit diçka, dush mu kohën aktiv të njetën, si kur me pas një pun që e ki normal njeri që qohët me punu 5 dit javës, ose 6, mu që me punu, ashtu do të edhe me sport, dush një jabë rëndësi shumë. Ish kampioni i Kosovës në kickbox, në nivelin profesionist ka arritur 23 fitore, 12 nga të cilat i ka përmbyllur para kohe dhe ka pësuar dy humbje, në ndeshje për titullin e botës në Glory. Kështë janë gjasa, Gjorgjan si që e kumujt në 2017-ën, është i renditëm numri parë, që tash është kampioni, numri parë, numri 2, numri 3, jëmone, qëfëse Gjorgjan si e merë titullin tash, unë është moj thjesht, mi dy mesh mi thonë, ej, jo mëne që e ku mujt edhe i vetë mi e ku nalë këta me në kautë. Po që mujt me maja për titull me një mesh, po edhe në që fse bëj një mesh tjetër me tjetër kanë nuk ka lidhe, mesh i dytë ma mërmendja që ku më konë për titull prapë, se e meritoj, jam i treti aty. Me gjithse në vitin 2021, e humbi rastin e dytë për të shpalur më i miri botës në kickbox. Ky vetë mbetet më i sukseshmi në jetën e luftëtarit nga PEA. Viti më i sukseshëm është për mu se ju mbo babë, më kanë linë dy djemë,
I kam dy djemë binesh, më kanë lidhë në rikje dhe në ari, edhe më kanë lidhë një datë shumë veçantë, që gjatë viteve kur kam qenë Amerikë, e kom hup vllahun, ka pas aksident me kerë, që thojnë zoti ma murë vllahun, po mi qoj dy djemë, si drita, njëjtën datë lindje se kanë, si kur me vllahun. Kampionat e arshëm, pa tjetër. Me t'i përfunduar pushimet, Gashi pritet të kthehet në Amerikë e ta vazhdoj gjohën për titullin e kampionit të botës në Glory.